Ok, jemi rikthyer dhe për herë të parë në historinë e këtij emisioni që kur e drejtoj unë jam ulur dhe do shtrihem, sepse sot do jem unë, le të themi, pacientja. Doktoresha do na shpjegoj se çfarë do bëj, të shtrihem unë, të bëjmë gati? Të shtriu bëu okay. Gati, ndërkohë themi që kremi me anesteziqet vura, do të ketë bërë efektin e vet. Do bëjmë disa shpime të vogla me acid hyaluronik të holluar. Super. Do ta bëjmë tek pjesa e qafës dhe dekoltes ose vetëm me qafës sot. Mm-hmm. Për të parandaluar plakjen e parakoshme të lëkurës. Se nuk është se ti ke nevojë, por gjithsesi disa injeksione me acid hyaluronik nuk është se bëjnë keq. Shumë mirë nga jote, po lëkura do tonifikohet më shumë. Qafa do rrudhoset më vonë, nuk do duken ato viza tipike të qafës, se ne janë të bezdishme. Okay. Që me kalimin e kohës, beso mua që bën të bezdishme, edhe kjo pjesa e dekoltes tu është problem. Okej. Okay. Ndërsa pyetja ime si një frikanace shumë e madhe që jam unë është që të dhëmb doktoresha apo në momentin do shtrëngoj dhëmbët e Riona apo në momentin që është acidi hyaluronik i holluar, janë disa shpime sipërfaqësore. Është shkon shumë thella jo gjë këra në intradermale, dermale të vogla. Nuk shkon thellë, po ta shofësh agent. Shikoj se sa. Nuk e shikoj dot më se shumë e vogël. Absolutisht e vogël. Gjithsesi është një shpim, doktoresha. Gjithsesi është një shpim, Riona, po që një shpim që nuk do ta ndjesh shumë. Jo, desha të përgatitet regjia nëse më bie të fikët, po shumë të jetë gati. Ndërsa unë do shikoj mimikën e Rionës nëse do të shtrëngoj Riona dhëmbët apo jo. Okej. Okay. Tani do pastrohet fillimisht me alkool. Ti vendosim pak alkool te kjo pjesa. Mhm. Këto rrudhe të qafës, po doktoresha, në cilën mosh fillojnë edhe shfaqen më shumë? Apo ka të bëjë më shumë me pozitën? Është predispozitë gjenetike, është se sa e kemi mbajtur ti këtë pjesë, sepse duke qenë se është pjesë e ekspozuar, gjithsesi kërkon një fotombrojtje, kërkon njëkohësisht edhe hidratim të vazhdueshëm. Por them që mbas moshës 40 vjeç fillojnë edhe duken ato vijat e para. Kam kohë deri te 40. Elona ndej kokën. Okej, okay, Gadiola? Po. Ne bëjmë ato që quhen të bukur. Papula intradermale, ja, të tilla. Nuk ndjeve gjë, Eriona. Eriona? Je mirë? Si jemi? Po e përmbaj vetën se jemi në televizion. Se... ka shumë dhëmbina? Jo, bësh aka, janë shumë të vogla, janë shumë të leta. Po dhe që tani ndjen se tani është shpime janë pra, gjithsesi. Ajo është ajo shkreta. Por janë shpime në përgjithësi bëhen në tërë gjatësinë e rrudhës, unë po bëj vetëm këtë pjesën këtej. Sa shpesh bëhen këto doktoresha? Ne në përgjithësi i bëjmë mujore, një injeksion mujor. Por gjithsesi varet nga lloji i produktit që ti përdor, varet edhe gjithsesi dhe nga kërkesa e vet pacientit sa të nevojshme i ka. Por ne i bëjmë një herë në muaj për të paktën një 6 muajsh në vit. Eriona e shoh që po shtrëngohet tani, kjo është dëmbi. Kjo e fundit dëmbi shumë. Kështu që un po e lë gjithsesi. Mirë. Kjo është okay. Sa për edhe për demonstrim. Demonstrim, un do doja të bëja edhe një tjetër që të paktën të bëjmë gjysmën e gjatësisë së rrudhës në këtë pjesë. Mhm. E fundit. E jep efektin direkt apo duhet pa kondër se derisa ta absorboj e vërtet. Trupi më mirë. Duke qenë se është acid hyaluronik i holluar, efekti është gradual. Është efekt mirëmbajtës, nuk është se është filler voluminizant që ti e vendos në rrudhë dhe thith ujin dhe jep atë volumin. Jo. Ky është një efekt, një mirëmbajtje e vazhdueshme që i bën lëkurës. Gjithsesi është acid hyaluronik i holluar, i përqendruar, i sintetizuar, por është mjaft i mirë për organizmin sepse stimulon prodhimin e kolagjenit edhe acid hyaluronik indoor. Në këtë mënyrë, me kalimin e kohës ti e shikon që lëkura është e ndosur, fillon dhe sidomos në fytyrë, në pjesën rreth e përqark syve, në pjesën rreth e përqark gojës, në ball, aty ku fillon edhe bie niveli i acidit hyaluronik edhe kolagjenit. Dhe atë pjesë kolagjeni që ti fillon dhe humbet në organizmin tënd e merr në një farë mënyre në mënyrë sintetike përveçse ushqimit edhe asaj pjesës që përmendëm më përpara edhe mirëmbajtjes së lëkurës. Tani të ngrim të bëj drejtuesën unë se bukura pacientë. Jo, unë do të thosha. Unë do thosha që atë e morë, kështu që do pi dhe smoothie, do pishë dhe smoothie ja, sepse mendoj është okay. Shumë e rëndësishme edhe pjesa konsumi i ujit, konsumi i ushqimeve që kanë bazën e vitaminës C. Mirë, shumë bukur. Që të ndihmojnë në sintezën e kolagjenit. Ajo që dimë ne si dermatologë është acidi hyaluronik e thith shumë ujin.
Dhe për këtë arsye aplikohet në lëkur sepse duke thithur ujin që ka lëkura i jep atë volumin edhe shkërqimin. Dhe sa më shumë ujë të pish, aq më shumë ujë të pish. Ja gëzuar, faleminderit shumë që ishit sot te Hipokrati. Faleminderit për gjitha këshillat, edhe që më bët paciente. Interesante ishte, po provoj këtë smoothie-n e diolës. Interesant. Po, se lëku i selinos ka një çik ato. Faleminderit. Shihen karakteristike.